Përshëndetje dashurisht, jo vetëm mod. Ja ku takohemi sërish në këtë ditë të shtunë për t'ju sjell histori të bukura nga personazhet tanë, qoftë personale, por edhe nga ana profesionale. Se cilët janë personazhet e sotëm? Ndiqeni. Vajza e madhe po më administron faqen e Facebookut, vajza e vogël make-upin, shoh tani po kujdeset për ushqimin tim. Mua nuk e kemi më bashkë. I just loved the people in Albania. I ftoj të gjithë shqiptarët të na bashkohen në këtë ditë. Unë nuk ka bë asnjë lehtë zakonshme, asnjëherë. Kjo lloj veshje gradualisht origjinal, ja flasim gjithmonë, është le të themi drejt zhdukjes. Ajo mund të jetë kryetarja e ardhshme e qytetit të Durrësit, kryetarja e bashkisë. Nuk zgjolla të them qytetarja e parë sepse është një gocë durrësake. Valbona Sako do të vi sot në jo vetëm mod për të na përcjellë emocionet e kësaj fushate e gjithashtu një pjesë nga familja e saj. Pra një rrëfim special vetëm për jo vetëm mod vjen Valbona Sako. Valbona Sako është kandidatja e Partisë Socialiste për bashkinë e një prej qyteteve më të mëdhenj, Durrësit, i dyti në vend pas Tiranës për aktivitetin ekonomik, i treti për nga popullsia, i konsideruar shpesh si e vetmja qendër ekonomike dhe kulturore e vendit me një bregdet. Nga ana tjetër, Durrësi ka qenë shpesh objekt i debateve në lidhje me ndërtimet e reja, mbrojtjen dhe restaurimin e siteve historike të një qyteti që daton që nga viti 627 përpara Krishtit. Prandaj të drejtosh këtë bashki është një sfidë e dyfisht. Ke hezituar në momentin e parë kur të propozua? Hezitimi ishte shumë i madh. Ndoshta shumë prej jush nuk do ta besojnë që kam ngelur e surprizuar, por për një moment e mblodha veten dhe thash është vlerësim shumë i madh. Fushata sapo ka filluar tashmë? Si kanë qenë këto ditët e para me njerëzit? Ka filluar me të rinjt dhe besoj që kështu do vazhdoj. Kam menduar që nëse do jem kryetarja e Bashkisë së Durrësit, do adresoj një zyrë ku të rinjt në bazë të projekteve që do kem për veten e tyre, të mund të financohen nga Bashkia e Durrësit. Janë një brez shumë i mirë, duhet t'i fokusosh mirë. Gara shumë e fortë gjithnjë në Durrës. Për ty, si vjen kjo sfidë, si le të themi, të marrësh një qytet të madh si Durrësin në dorë? Në fakt nuk e kam menduar që do ta marr, sepse ata do ta marrin të gjithë bashkë. Mendoj që stafi i bashkisë, besoj duhet jetë një staf që ecën me kohën. Projektet e mëdha janë projekte që kryesisht financohen nga qeveria, projekte të cilat tashmë kanë nisur, siç është ekoparku i Porto Romanos, që zgjidh përfundimisht problemin e plerave në Durrës. Është shëtitoria që nuk do quhet më shëtitoria Taulantia, por parku i Durrësit. Së shpejti do bëhet hekurudha që lidh Durrësin me Tiranën, e cila do ketë një ndërthurje midis trenave elektrik dhe trenave manual. E krahason le të themi punën që ke bërë përpara, që ka qenë absolutisht impenjative. Mendon që është sfidë më e madhe kjo që po kalon? Ajo që kam bërë, i atashohet pjesës që jam në sfidë, është një pjesë shumë e rëndësishme, sepse duhet mbledhësh që të kesh mundësi të shpenzosh dhe të investosh. E doja atë punë, se kam punuar 20 vjet dhe jam investuar nga ana profesionale, si thua emaili lamtumirës me kolektivin, u bë në kushte goxha të ngarkuar emocional, po është një sfidë për qytetarët e mi. Cila është mendja jote në Durrës? Më trego pak me këtë qytet. Unë e dua qytetin tim, sinqerisht. Është qytet që t'i ofron të gjitha. Është qytet i ngrohtë, me njerëz të butë, me njerëz që të pranojnë me të gjitha. Realisht, Durrësi është një qytet për të bërë një jetë familjare të qetë dhe shumë të bukur. Ke pas të ndimin për të shkëputur ndonjëherë? Për jashtë, po jo për qytet tjetër. Çfarë nuk ka ndryshuar? Durrësi ka ndryshuar shumë dhe këtë ndryshimin po e shoh këto ditë që po dal, po takoj banor, po shikoj zona të caktuara të Durrësit. Në fakt një veçori që e kam dalluar edhe nga puna që kam qenë, turizmi. Po bëjnë investime të mirëfillta të turizmit. Vjet ka qenë një boom
për qytetin tonë. I kalon pushime këtu, pra qëndron, nuk shqetësohesh për shembull qoftë edhe nga njerëzit ka ndryshuar ndër vite, pra te prurjet që vinë në Durrës apo qoftë edhe themi edhe vendi ka ndryshuar në vetvete dhe ndoshta shumë nga turistët që kanë pasardhur diku ndoshta nuk rikthehen në Durrës. Si të duket kjo? Durrësi ka ndryshuar për mirë dhe nga statistikat po për shkak të punës që kanë pasur, Durrësi ka pas një tërheqje të një niveli shumë të lartë se sa vitet e tjera dhe kjo tregon që është përmirësuar dhe shërbimi, po dhe mikpritja e vetë durrësakëve. Çfarë është një gjë që duhet ndryshojmë nëse s'bën? Do ta shikoj veten si qytetare, sepse jam Patjetër. kandidate, secili nga ne duhet të kontribuojë më shumë për pastrimin. Pra, pastrimi nuk mund ta bëjë një ndërmarrje, nuk mund ta bëjë një grup i caktuar njerëzish. Valbona Sako ka punuar për 25 vite në administratën publike, 20 prej të cilave në administratën fiskale, ndërsa 6 vitet e fundit i është besuar drejtimi i drejtorisë rajonale të tatimeve në Durrës. Është e para grua që kandidon për Partinë Socialiste në Bashkinë Durrës. Nëse fiton, do të pasojë kryetarin aktual të bashkisë, Pëngjush Dako, pas 2 mandateve. Peron Durrësi, i parë prej këtu. Si të duket? Në Durrësi në çdo pozicion që e shoh të bukur, të ndërthurur të vjetrën, me ndërtimet e reja, ndërtesa të pambaruara. Të shqetëson kjo gjë? Po sigurisht në fakt më shqetëson, por kjo gjë ka ardhur nga vitet. Në fakt ndërtimet janë sporadike dhe që në fillimet e para duhet ishin bërë plane urbanistike. Megjithatë, kur e shikojmë këtu nga larg, ne shikojmë Durrësin e vjetër siç the, Durrësin e ri njëkohësisht me pallatet e reja, kemi amfiteatrin, kemi bashkinë e Durrësit njëkohësisht, ku shumë shpejt ndoshta do gjesh veten në atë bashki, në atë pjesë të Durrësit. Çfarë mendon kur e shikon këtu? Bashkia është një godinë administrative. E ka vendin atyve apo do ta kishte diku tjetër është konvencionale. Sot jemi përballë një fakti të cili nga ne si qytetari i Durrësit ka investuar për mirë apo për keq në këtë pamje që na serviret sot. Planet urbanistike janë planet mirëfillta që duhet kishin ekzistuar. Dhe unë sot nuk mund ta nominoj fajtorin, duke thënë që secili nga ne ka dozën e vet në këtë. Le të shkojmë pak në fëmijërinë. Si ka qenë fëmijëria juaj? Është një fëmijëri që i ka pas të gjitha. Kam luajtur shumë, kineman, muzikën, vallëzimin. Sa vetë keni qenë në familje? Më trego pak familjen tuaj. Jemi 2 motra dhe 1 vëlla. Prindit e mi kanë vdekur. Kam pas një nën shumë të mirë, nën punëtore dhe babain gjithashtu. Cilat janë këshillat e tyre në rritje? Ata nuk kanë ndikuar me fjalët, ne po kanë ndikuar me veprime. Dhe një motër, një vëlla. Po, motrën dhe vllajën kam pas, jam më e vogla. Po, vllai është më i madhi. Kam pasur ndikim në fëmijërinë time edhe gjatë viteve. Kam qenë shumë e lidhur me motrën, por dhe me vllajën. E kujton kur e ke patur shtëpi? Po sigurisht shoh shtëpinë time sot, shoh vendin ku kam lindur, por shumë larg ku jam rritur. Kur ti rikthehesh vendit tënd, apo lagjes tënd, apo shtëpisë tënde të vjetër, gjithmonë të kujtohen ato lëret fëmijërisë. Po në fakt unë kam luajtur me të gjitha, topin, notin e kam shumë qef, që ushtroj dhe sot. Ne luanim ku kam qefi, nuk e di po. Nuk ka si të ndodhërshë. Deti më jep inspirim edhe kur e shoh, po edhe kur jam me të. Gjëja më e bukur pa diskutim me Durrësit do të mbetet gjithmonë deti. Mund të jetë një aktivitet, pra një kohë e kaluar cilësore, e mirë edhe për të rinjt. Fokusi im edhe publikimet e mia këtë tregojnë që Durrësi ka shumë për të parë, përpost bareve dhe kafeve që frekuentohen masivisht nga të rinj. Mund të them një rast, meqense shifet nga këtu në amfiteatrin e Durrësit, improvizuam një kinema nga vetë rinia, të cilët u kënaqën dhe u afeksionuan me idenë për ta përsëritur prapë. Pse jo mos instaloj një kinema e tillë edhe nga vetë qendra kulturore e Durrësit. Valbona Sako ka 2 vajza, Vanesën, 24 vjeçe dhe Angelin, 17, në një martesë 25 vjeçare. Bashorti im është një person që sinqerisht në jetën time më ka dhënë një lloj qetësie dhe më ka lënë të jem e lirë për të bërë kjo që jam sot. Si u njohët me bashortin tuaj?
Unë kam pas njohë me motrën e bashortit tim, si duket ma kështë vënë syrin që në gjimnast. Të kishte piketuar me sa duket. Gjë që u finalizua në vit 4 fakultet. Të jesa erdhi shpejt apo? Jo. Edhe për shkak të brezit kam qenë natyrë rebele. Fustani bardh, si e kujton? Ka qenë një dasëm tradicionale apo? Unë e dashuroj fustanin e bardh. Si ka qenë ai? Më trego pak. Ka qenë bust, i hapur në fund, stili mbretëror, dasëm e bukur që kam kërcyer nga fillimi deri në fund, më pëlqen shumë të kërcej. Muaj mjalti, pati? Po, e kam bërë në Vlorë, po, ishtë turizmi vjetër, 2 javë. Kur erdhi vajza e parë në jetë, si ndryshoi jeta juaj? Shumë. Madje unë do thosha për gjithë që fëmia është ndryshimi më i madh dhe më i bukur që mund ta ndodhi. Puna kaloi në plan të dytë apo gjithsesi? Unë kam punuar gjithë kohën, të 25 vitet, kemi bërë ato pushimet e lindjes që bëhen, lejet e lindjes. Me fëmijët jam marrë shumë, si më shoq ka qenë sipërmarrës. Dhe do të vinte vajza e dytë më pas. Kam qenë një specializim në Francë në 2002 nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve, financuar nga Ambasada Franceze. Realisht unë jam frëngjisht folse dhe aty kam qenë 8 muajshe. 8 muajshe dhe me njerë sa kam ardhur këtu në qershor, kam lindur vajzën. Sa ndryshe janë vajzat e tua nga njëra tjetra? Secila ka personalitetin e vetë dhe për këtë më pëlqen. Vajzat ke menduar që ti përfshish në këtë fushat? Realisht vajza e madhe po më administron faqen e Facebookut. Pra është përfshirë, një përfshirë si familje. Vajza e vogël make-upin. Do me thënë të gjithë bashkë bëni grupin e punës. I shoq tani po kujdeset për ushimin tim. Muzika e preferuar? Unë pëlqej shumë Celine Dion, Lara Fabian. Pëlqej dhe Aurela Gaçën, edhe Marcela Cibuka i pëlqen. E ke shijuar? Sigurisht, ka qenë dhe në Durrës Aurela, live, vetëm se nuk kërcenim dot. Më the për gatimin që e pëlqen dhe i kushtohesh. Unë jam një person që më pëlqen të ha, kujt i pëlqen të ha dhe gatuan. Po, e shijoj. Çfarë shijon më shumë? Unë të gjitha. Ëmbëlsirat nuk kam një marrëdhënie të mirë, nuk më pëlqejnë shumë. Djathrat i pëlqej të gjitha llojeve, peshku, frutat. Dursake, e do peshkun me se zbën. Në shtëpinë tuaj, mblidheni për darka, si keni? Sigurisht. Keni darka, prisni miq shpesh? Sigurisht, miq, jam shumë selektive te miqt, po kur i pres dua të kënaqem edhe të jem e shkujdesur, edhe në gatim, po edhe në bisedat që bëjmë. Të tashmë do të flasim për arkitekturë, jo detyrimisht për eksterior apo interior, por për një detaj krejtësisht të veçantë. Do të flasim për muret. Po, për muret, po jo të ngjyruar thjesht me bojë të thjesht, për shembull me ngjyrë të rozë, të verdh apo blu. Jo, është krejt ndryshe mënyra se si lyhet muri në vitet e fundit, pra në kohët e fundit në arkitekturë. Dhe jo vetëm me lyerje, pra me metoda të ndryshme por gjithashtu edhe me letër muri, me terakot e shumë të tjera që vjen e zbulon arkitektja jon Ada Kazazi. Stili minimalist i dekorimit të shtëpisë po konsiderohet për herën më shumë jashtë mode. Këtë vit asnjë detaj nuk mund të lihet i pakuruar dhe mbi të gjitha muret, të cilat janë kthyer në fokusin e arkitektëve të brendive. Ndër termat më të kërkuar në Google është textured walls, muret me teksturë që bien në sy jo vetëm për ngjyrën, por për lojën e ngjyrave, relievit dhe tritijeve, duke krijuar një atmosferë që ndihet menjëherë sa hyn brenda dhome. Është kthyer në një trend të padiskutueshëm edhe në Shqipëri. Së fundmi gjem të përdorur bojra, por jo të zakonshme, as pak zakonshme, apo jo. Cilat janë rrezitë e fundit? Sot mund të themi që muret nuk lehen më të parë. Po as thjesht me bojë. As thjesht me bojë. Deri më tani në sa prej projekteve tuaja e ke realizuar? Të tërë projektet e fundit e kam prekur. Së fundmi ka arritur që edhe trajtimi me bojra speciale, me materiale speciale të bëhet një unifikim i dyshemes, i veshjes së murit, nuk përdoret pllaka, përdoret boja dhe përdoret një bojë
dekorative që t'i jep një dekor të caktuar, një lloj përdorimi të furçës, le të themi, në këtë rast të dorës, të specialistit që e bën këtë. Për t'u aplikuar dhe për të realizuar duhen profesionist apo jo? Normalisht, grupe t'i marrin, t'i specializojnë në vende të posaçme ku dalin në shtëpitë e prodhimit të këtyre bojrave. Ne mësojmë teknikat, përdorimin e spatulave të ndryshme. Bojrat, por jo vetëm, sepse kemi përdorimin edhe kombinime të ndryshme të drurit, mermerit edhe bojrave apo terrakotës, çdo gjë. Boja dekorative tek veshjet, qoftë me mermer, qoftë me gur, qoftë me terrakot, tek adezivët e ndryshëm. E rëndësishme është që muret nuk janë më bosh. Muret nuk i kemi më bosh. Jemi në parajsën e bojrave të pazakonta për muret, nga bojrat që krijojnë iluzionin e drurit, tek ato që japin ndjesinë sikur gjendesh mes një yjësie. Këto bojra i bëjnë ambientet ku qëndrojmë të ndihen më personale se kurrë. Kjo është një bojë rruxhi, ne le ta quajmë, imitimi ndryshkut, duke qenë se kemi kombinimin e tre ngjyrave, mund të kemi dorë të lirë duke sjellur qoftë kafen më të errët, qoftë duke zbardhur pak dhe duke mbajtur në plan parë bojën jeshile. Tu kemi relievë, i cili mund të marrë edhe në mënyra të tjera të relievit dhe nuanca të tjera, dhe këto nuanca janë të gradueshme nga ana jonë. Vendosun kujt ngjyrë do të jap prioritet dhe për të arritur një imazh që unë dua, dhe larmishmërinë e kanë dhe nga përdorimi i furçës. Spatuleve. Gjithashtu kemi dhe përdorimin e të florintës, siç është ajo atje, kemi grinë në vend të betonit, pse jo, e cila mund të kemi bojra që lidhen edhe pak me atë shkëlqimin, po jo me atë shkëlqimin vezullues. Është një shkëlqim, një ngacmim me dritën. Kemi edhe një ngjyrë blu, duket sikur kemi gjithë universin përpara, a? Kemi edhe përdorimin në stampat e imitimit të drurit, që na ndihmojnë në ato ambiente që ne duam të dekorojmë, si dru i vjetër. Mund të vijë edhe në shtrim dy shtemeje dhe mund gradualisht duke u shkrirë edhe tek muret, na krijon një ambient uniform. Shqiptarët e kanë përqafuar menjëherë trendin e bojrave të teksturuara të murit. Shikojmë bashk disa nga shtëpitë, zyrat dhe hotelet në Shqipëri ku gjejmë shembuj të kombinimit të mureve me arredimin e gjithë ambientit. Jemi mësuar me xhakët klasik të ku përdoret mermeri, mermeri opak, domethënë mermeri në pjesë të fortë. Ndërsa këtu në risitë e sotme mund të luajmë edhe me bojën dekorative, që ne na sjellin edhe imitimin e mermerit, edhe imitimin e betonit së fundit, domethënë që është një nga pikat kulminante të arkitekturës që me anë të betonit arrihen disa lëvizje. Pikërisht në këtë kemi ndërthurjen e pjesës së sipër me to xhakut, që është një xhak me etanol, xhak i thjeshtë, dhe një bibliotekë anësore. Tu pastaj është ambienti, faqja vallore ku ne na përputhen të treja elementet që të themi është betoni, le ta quajmë kështu, është boja neutrale e bardhë, edhe drurit. Druri duke i dhënë një rigim, duke e ndarë me pjesë në element, na krijon një drithie dhe krijon një thyrje më të lezetshme, nuk na vjen dhe ai i trajtuar flet. Kemi një tjetër apartament, stil urban. Do të thënë, është një apartament i një djalit të ri, i cili na lejoi të ngasmonim pjesën e Sojournos. Unë kam paksa të varfër, dua ta pasuroj. Apartamentet e vjetër duhet ta cilësojmë që janë pak me zarar, në sensin që nuk mund të lëvizësh çdo lloj muri, përderisa janë mure mbajtës. Kështu që aty ku shkon të punosh, duhet të punosh pak dhe sakt. Duke hapur këtë pjesën, duke bërë një lidhje të mini kuzhinës me korridorin dhe e bëm një ambient të tërin. Muri ballor nuk donim ta lënin thjesht një mur. Dhe e menduam ta vishnim me terrakot, që do thot tull dekorative. Tulla përgjithsisht përdoret në stilin urban, apo jo? Shkojmë një tjetër apartament. Në rastin e parë kishim të një xhaku i cili u bë me bojë, ndërsa këtu kemi mermerin e mirëfillt. Që do thot bojë dekorative, mermer, gur dhe druri që përputhen më së miri bashkë. Domethënë kemi mbajtur edhe pak lojën e drithijes, domethënë duke mbajtur drurin të ngrohtë, të zezën e kemi shkrirë tek mermeri. Dhe në dhomën e gjumit është në tendencë sot që edhe koka e krevatit të ketë një stilizim. Tu vim në një shkrirje të dollapit me kokën e krevatit, domethënë që shkrihet gradualisht e njëjti tonaliteti i drurit. Jemi në ambientet e një zyre, ku edhe këtu kemi përdorimin e terrakotës. Për një dekorim të mbrapsht të vendit postacionit të punës, kemi përdorur këtë panelin dekorativ.
që në këtë rast druri është punuar në mënyrë të hollë, me ristela, 1 dhe është dhënë një dekor i lëvizshëm. Dhe ky panel në momente të ndryshme që ti e shikon lëvizshmërinë e kësaj dhe krijohen këto figura të si vajtdeti, si iluzionet. Edhe hoteli njëkohësisht. Edhe hoteli kemi trajtimin e hollit me gur dhe me ndriçim. Domethënë duke qenë se këto korridoret e hoteleve janë të gjata, sot muret trajtohen që ti mos kesh një sa të shkoj deri në dhomë është e mërzitshme. Luaj me këto lëvizshmërinë e gurit, me pllaka që futen, dalin dhe nëpërmjet kësaj loje vëmë ndriçime dhe kjo na ndihmon për të dhënë një dritije. Kalojmë tek një apartament plazhi, duke përdorur të gjitha ngjyrat e ngrohta, të detit, ngjyrat e rërës, të qiellit, të bardhën e reve, arrim të krijojmë ambiente të cilat janë ambiente që ne nuk i shfrytëzojmë për ditë, por në ato momente që ne shkojmë ndihemi komod dhe të qetë. Edhe këtu është trajtuar me një panel duke u inkornizuar nga dollapet anësor. Hapësira ishte e vogël dhe duhej trajtuar në mënyrën më perfekte, më të mirë. Po kemi një dhomën e fëmijëve, e cila në këtë moment është trajtuar me një adeziv, qoftë dekorative, qoftë edhe për të mësuar. Jemi në një tjetër apartament dhe këtu kemi përdorimin e gurit, përdorimin e veshjes së murit me panel gri, brigat. Në ambient ishte aq e vogël sa kuzhinën e donin të shfrytëzuar 100% do duam një vinotekë. Arritëm ta krijonim këtë vinotekën, por arritëm ta integronim tek faqja e murit ku është dera dhe të intimizonim derën e hyrjes për në sojourner me pjesën e vinotekës. Dhe në këtë lidhje kemi shkrirjen nga dera vinoteka, shkrihemi tek televizori dhe tek ambientet e tjerë, tek këmbët e karrikës, tek këmbët e tavolinës. Tu jemi tek një dhomë fëmijësh. Edhe këtu kemi përdorimin e elektrosmorit. Megjithatë mund të themi që bojrat e kanë zëvendësuar në një lloj forme. E kanë zëvendësuar në një lloj forme, por prapë në stilin klasik ose neoklasik, letra e murit, domethënë gjem përdorim. Tu gjendemi në një apartament, i cili është stil neoklasik, por është diçka një stil neoklasik i lehtësuar sepse kemi hequr disa elemente të kornizimit të mëtejshëm. Dhe këtë e keni kombinuar me pjesën tjetër pranë të shtëpisë. Siç është kombinimi i drurit për ta ngrohur pak ambientin, veshja e murit duke ngasmuar me një mermer dhe duke integruar natyralisht me të gjithë ngjyrat, me gjithë pjesë tjetër të ambientit të apartamentit. Tavani duket njëkohësisht sikur ka të njëjtën linjë me pjesën tjetër. Vjen vetë stili e kërkon ngacmimin e tavanit, që integrohet me zokolaturën e poshtë të drurit. Që sërish vazhdion në të gjithë dhomën e ndenjë. Edhe jo më kohë erdhëm në tualetin e shtëpisë sepse vjen thuajse e njëjta logjik edhe këtu apo jo. Edhe në tualet kemi përdorimin e mermerit dekorativ, të sjellë në mënyrë të ndryshme, në formate të ndryshme të mermerit, përdorimin e të njëjtit drusit të kuzhinës dhe pllakës së granitit. Këtu jemi në një tjetër shtëpi, të cilën e pamë të paraqitur në fakt në kompjuterin tonë, në projektet që kishte realizuar, dhe në muret pra dekorative. Kemi trajtimin e murit në këtë rast me tull dekorative, që do thotë nuk është lënë totalisht i bardhë, është mbajtur një anë grafikisht, një anë e bardhë, një anë me ngjyrë, duke kombinuar pastaj me inversin e vet me ngjyrë, me bojë, domethënë. Bër me gri, me bojën gri. Është bër me ngjyrë, domethënë ne kemi mbajtur, i kemi dhënë një identitet tjetër kësaj parete. Duke qenë se kemi stilin industrial që lidhet e të shtëpia, koka krevajtët është mbajtur e qetë dhe rëndësinë më të madhe e ka marrë faqja e murit, domethënë boja dekorative që ne kemi përdorur këtu duke dhënë këtë ngjyrën e natës, me që është të thomë gjumi, dhe ka këtë nuancat, ndriçimin e merr në bazë të dritës që i bie dhe ka atë qetësinë e ambientit që kërkohet. Fakti që bojrat janë mënyra më e parapëlqyer e momentit për të dekoruar muret, nuk do thotë se letrat e murit janë braktisur krejtësisht, jo vetëm bojrat, por edhe adezivët, letrat ekstravagante të murit dhe çdo material tjetër është tashmë legjitim për të tjetërsuar sipërfaqet në çdo hapësirë.
unë s'isha mësuar kurse si me këtë lloj letër muri, s'isha parë ndonjëherë. Duket që është cilësore, por kemi forma ndryshme. Kemi letra me relief. Këto lloj letrash mund të përdoren në për ambiente luksoze, mund të përdoren në restorante. Po, vjen shumë në sy. Në për ato privet janë shumë të përdorshme. Kemi edhe këto relievet që japin një lëvizshmëri të tërfaqes së murit. Këtu, kjo është letër muri. Për letër muri. Po, e shumë. Në Shqipëri s'para përdor shumë një dhomë çaji për shembull. Është perfekt. Ja. Me dy karrige të bardha qëndron shumë bukur. Kemi përdorimin e teksturave të tjera, të thurjes, pastaj kalojmë tek dekorimet klasike që janë ato që është mësuar syu që tek tu ka arrin ti perceptosh në për ambiente të luksit. Ju këtu jemi në një restorant peshku dhe aplikimi në mur është një adeziv. Duke i dhënë dhe konfigurimin e këtij oktapodi, por e tër faqja merr një kuptim tjetër, nuk mbetet një faqe e bardhë, e zakonshme, merr një trajt, merr një ngjyrë, merr një koncept të ndryshëm. Duke u përshtatur dhe temës në restorantet apo dyqanet përkatës. Kemi një rësi që mund të pastrohet. Me një lec e pastrojmë, domethënë lirisht, nuk ka duke u bërë gjithmonë aplikimin në mënyrën e duhur. Përveç përdorimit të adezivit, kemi edhe përdorimin e OSB-s, do thotë ristelave të holla të drurit të bashkangjitura ngushtë, që është ky lloj materiali që ne mund ta përdorim edhe për veshje. Ky është një material shumë ekologjik dhe shumë i pastër. Dhe gjithashtu e kemi të përdorur edhe në pjesën e banakut, për lidhjen, për të bërë një lidhje, për të bërë një vazhdueshmëri. This is the sun and the moon, which adorns the coiffure and the head, which is symbolically imparting you the energy to dance, to establish that the universe is part of this dancing. This is the tikka. This is called the chutti. This part, particularly, it has a lot of energy, yogic, and all that. This is adorned, it is super adorned by the gems and jewels. And this is the jimmicky. And the makeup might take like 1.5 to us. It's very beautiful for a dance because it supports the whole face where you enact with the hair movement, head movement. It gives that elegance, that's how it is actually designed. So that's it. I'm going to introduce you. Mr. Young is the violin and Mr. Hindergan is the tambour. Nina Prasad.
maj, India caktoi një ambasador të ri për Shqipërinë. Tanglura Darlong, ambasadori i Indisë në Rumani, u akreditua si ambasador gjithashtu në Republikën e Moldavisë dhe Republikën e Shqipërisë. Për ta festuar, ambasada e Indisë në Shqipëri solli në skenën e teatrit eksperimental disa nga artistët më të njohur të muzikës dhe kërcimit klasik indian. Me një talent të padiskutueshëm në 5 kërcime klasike, Nina Prasad është tashmë një ikonë e skenës indiane, e palodhur. Për gati 2 orë, ajo përcolli ndjesi të paprovuara për publikun shqiptar, i cili perceptimin për kulturën indiane e ka krijuar më shumë nga ajo çfarë përcjellet në seriale dhe në filma. When we think about India, we think about Kur mendojmë për Indin, mendojmë ngjyra, mendojmë ushqimin e mirë, të larmishëm. Kur mendojmë për Indin nga ana artistike, na vjen në mendje Bollywoodi me grupet e njerëzve që kërcejnë dhe këndojnë. Kurse kjo ishte ndryshe. Çfarë ka ndryshe kultura indiane që ne ende nuk e dimë? from India that we don't know. Actually, India being a country of Duke qenë një vend me shumë tradita, me shumë praktika të ndryshme fetare, duke qenë se çdo rajon i saj ka kulturën, gjuhën, kuzhinën e vet, India është një simbol i unitetit që gjendet tek diversiteti. dance that form that was shown Kërcimi që pam quhet Mohiniyattam, një nga 8 kërcimet kryesore klasike indiane. Praktikohet më së shumti në pjesën jugore të Indisë. practiced in the southern part of India. What are you thinking about the collaboration? Në cilën aspekt mendon se duhet bashkëpunojmë më tepër, në pjesën e biznesit apo në art? Business, of course. Në biznes sigurisht duhet të bashkëpunojmë më tepër. Në kohët moderne, çdo lloj bashkëpunimi kushton para. Edhe bashkëpunimet kulturore duan para. Nga do të vinë këto para? Nga bashkëpunimi në biznes. Nga ana tjetër, bashkëpunimi kulturor duhet të zhvillohet paralelisht. Ju nuk jetoni këtu. Megjithatë, në selim në Bukuresht, jeni në kontakt vazhdueshëm me Tiranën. Si ndjeni për këtë? Feel very much happy to Ndihem shumë i lumtur që përfaqësoj Indin në një vend kaq miqësor sa Shqipëria. Ne kemi një traditë të gjatë bashkëveprimi përmes Nën Terezës. through Mother Teresa. Më tregoni pak për familjen tuaj. My wife, Në Bukuresht kam gruan dhe fëmijët. Kam 3 djem. Ata vazhdojnë shkollën atje. Like yoga? Yeah, this dance is like yoga. It is a meditative experience, as you know. No, I shall. Më 17 qershor, dita ndërkombëtare e jogas do të celebrohet edhe në Tiranë, me një event që do të mbledh gjithë dashamirësit e jogas në stadiumin Dinamo. Ky event do ta sjellë ambasadorin Tanglura Darlong përsëri në Tiranë. yoga is one. Yoga është shumë e praktikuar. Kam vënë re edhe në Shqipëri, por në të gjithë botën, si një mënyrë për të ruajtur shëndetin e mirë, por edhe paqen e mendjes. I ftoj të gjithë shqiptarët të na bashkohen në këtë ditë. Many Albanians to participate on this day. Turizmi është gjithashtu një aspekt i rëndësishëm i bashkëpunimit me vendin ton, apo jo? In India, around 50 million Po, e vërtet, në Indi rreth 15 milion njerëz udhëtojnë çdo vit jashtë vendit për turizëm. Pres që së paku disa prej tyre të vinë këtu, në Shqipëri, por gjithashtu edhe përmes zgjerimit të filmave. Shumë prej filmave indiane xhirohen jashtë Indisë dhe gjithmonë kërkohen lokacione të reja. Do ishte shumë bukur nëse do të vinin për të xhiruar në Shqipëri. Po kështu, edhe që shqiptarët të udhëtojnë drejt Indisë. many Albanians to go to India. I just loved the people in Albania. Thank you so much. It is all about the courtesy, the culture, the exchange, the human values which we exchange and we touch each other. And Albania is always heard for that. Very different country from the rest. Thank you so much. The
Shoqëria Xhia është një prej mjekëve kirurg të Spitalit të Lezhës dhe sot vjen në jo vetëm mos për të rrëfyer disa nga sekretet e tij. Unë nuk kam njoh as orarin e fillimit të punës, as orarin e marimit. Unë nuk kam bë asnjë lezë zakonshme. Asnjëherë. Etia është një histori e rrallë për kushtimi jo vetëm ndaj profesionit, por edhe ndaj një komuniteti. Prej 51 vitesh mjek në Spitalin e Lezhës, shoqëria Xhia është ndër të parët kirurg të qytetit, që kur ky spital u hap në fund të viteve 60 e deri më sot, ai ka kaluar ditët dhe shpesh edhe netët. Në këtë ndërtesë dhe e vetmja gjë që mund ta detyronte të dilte ishte ndonjë urgjencë. Sa vjeç keni qenë atë kohë? Unë në atë kohë kam qenë 25 vjeç. Operacionin e parë, ne blok operatori Lezhës e kemi bërë në një fshat që është rreth 6 km prej këtij, një zonë malore thellë. Jemi nis nga Lezhë me autoambulancë, me veglat e kirurgjisë, kemi udhëtuar gjithë natën, ble ka qenë fundi i muajit prill. Jemi nis rreth orës 9 nga Lezhë dhe kemi arritur atje rreth orës 4 në fshatin Kalivaq dhe kemi operuar një gru me barë binjake, u kryu mirë operacioni, fëmijët shpëtuan. Shoqëria Xhia është vlerësuar me titullin qytetar nderi i Lezhës për kontributin në Spitalin e qytetit, por edhe si drejtues i kryqit të kuq të Lezhës për 12 vite. Jo se nuk ka ardhur në Tiranë apo se i kanë munguar kualifikimet. Çfarë ka mbajtur shoqëria Xhin një jetë në Lezhë janë pikërisht njerëzit. Shkollimi juaj ku kryem? Unë marrova vitin 1965 nga marru mjek i përgjithshëm. Vitin 1965 dhe 1968 ka marru për specialitet kirurgji përgjithshme të shpera nëmër 2, Tirana. Po ashtu nga balla 6 muaj të reparti i maternitetit. Dhe pastaj ka marrë në Lezhë tash moshën 25 vjeçare. Unë kam pas fatin e mirë të punoj me mjeshtrat e kirurgjisë shqiptare, profesor doktor Fidan Paparistën, me Simon Çapelin, me Flamur Nishanin, me Besim Elezin, me Petaq Cama, me Petit Gaçen dhe shumë të tjera. Dhe shumë të tjerë. Të caktuan apo të jetojnë në Lezhë dhe për fat të mirë u riktheve? Jo, unë isha jetoja në Lezhë dhe isha caktuar që në atë kohë që unë do mërosha shërbime kirurgjisë. Do kishte dashur të punojë në Tiranë? E ke menduar ndonjëherë? Ma kam propozu, por nuk kam refuzu. Pse? Në Tiranë dhe në Elbasan. Po pse ke refuzuar? Nuk pëlqet. Pëlqen të Lezhë? Isha bashkëqytetarët, bashkëfshatarët, populli më dote, populli më respektote. Si mendon se ka evoluar le të themi pjesa e spitaleve? Neve kemi filluar me një tavolinë operacionit, me një aspirator, ai që thith gjakun, dhe një lampë ansore dhe asgjë tjetër, tash janë pajisjet më moderne që ekzistojnë. Ke menduar se si kur të jetoja në ditët e sotme çdo bëja unë? Prapa them. Parasysh sepse në atë kohë kemi punuar kushte të vështira, më thënë drejtën. Qoftë nga eksperienca pagët, qoftë nga pajisjet e shumë gjëra tjera. Jetat të përballen me të papritura, me momente të vështira, sidomos kur je në këtë profesion që je ti. Cili ka qenë momenti më i vështirë për ty? Kohë të fundit, më themi para 15 vjetëve, se kohë të fundit, që na erdhi një djalë i ri që ishte dëmtuar me kos, me armë të ftoftë, dhe ne hyme për diçka jo tepër të rëndë dhe aty na doli si ishte zemra e plagosur, zemra e shpume. Natyrisht në atë kohë manu isha më i fortë, sepse kisha mjek narkozist, kisha kolegun tim Naim Shtylla, kisha 2 shok tjerë prapë që më ndihmoshin në këtë. Dhe ne e shpëtuam si pacient, por ama ajo për neve ishte një traumë e madhe, pasi ne ishte një moshë e re, një dëmtim që për herë të parë neve me te u përballëm
Ne arritëm të nxjerrëm gjallë nga salla operacionit, jetoj, prap jeton akoma. Po aq vite sa ka në këtë spital ka edhe me bashkëshorten, infermieren Remzie Haxhia, me cilën kanë 2 djem. Kur dhe krijon familjen tuaj? Dhe këtu njoftëm me bashkëshorten time. Pra ke pas kolege? Kolege, pa. Ajo punonte infermiere në repartin e kirurgjisë, ato njoftën, u dashurum, u feju, u martum, pasi viti lindi fëmija i parë, pas 5 vjetëve fëmija i dytë, dhe kjo është familja ime. Fëmijët tuaj e vijuan profesionin tuaj? Ja. Edhe pse ka dalë në pension, shoqëri Haxhis nuk i shkon në mendje të braktisë profesionin të cilit i ka dedikuar gjithë jetën. Vijon të punosh në spitalin e Lezhës? Aktualisht unë punoj si vullnetare. Kolegët e mi më kanë lënë atë një dhomë që unë vizitoj, marr pjesë konsulta, ndonjëherë hyj në operacion, po gjithmonë duke qenë mirënjohës atyne që më kanë bërë favore. A ke tentuar të hapësh një klinikë tënde? Ja. Pse? Shumë prej kolegëve tuaj e kanë bërë. Për arsye sepse kirurgjia nuk pranon të hapish klinikë në disa nga spitali. Mund të hapish spital po, jo ambulancë, sepse çdo manipulim ai mund të jetë me rreziqe për çmurinë. A e lodhur ndonjëherë? Po, jam lodhur. Edhe sot më jam i lodhur. Ndjehesh i lodhur. Mendon që do heqësh ti dorë vet nga ky profesion apo? Unë ja, po më shteti kuptoj dhe e punë. Kuptoj, sa ata janë forca madhore. Do të vjen që ndrojmë në qytetin e Lezhës, kësaj here për të folur për kostumet popullore. Në fakt janë të njohura shumë kostumet popullore të zonës së Mirditës, Kallmetit apo Zadrimës, por duket se janë gjithnjë më shumë në zhdukje dhe nuk ruhen qoftë nga familjet, por edhe nga vendi vetë dhe nga bashkia, pse jo, dhe kanë mbetur shumë pa kostume, por shumë të çmuara, të cilat ne i kemi parë nga afër, me jo vetëm mod. Dikur, objektet më të çmuara të trashëgimisë historiko-kulturore të Lezhës ishin të ekspozuara në shtëpinë shekullore të Mlikajve. Një banesë historike e qytetit, e cila mundi t'i shpëtojë tërmetit fatal të 1979-s, por jo pasojave shkatruese të lënjes pasdore. Në vitin 1991, dëshmit rralla të jetës në një prej qyteteve më të lashtë në historinë e konformimit tonë u larguan nga shtëpia e vjetër, pasi me kushtet e atkohshme të shtëpisë së Mlikajve do t'ishte e pamundur të mbjetonin. Sot pasuria e Muzeut Etnografik të Lezhës nuk ekspozohet më për vizitorët, por ruhet në një magazin në katin e parë të bibliotekës së qytetit. Po më qonë në biblioteka, po si? Ja marrë për kostumet popullore? Ja, biblioteka është në pjesën e sipërme, kurse në pjesën poshtë shkallëve, pra pjesa e bazamentit të ndërtesës, është një pjesë është arkivi i bibliotekës dhe një pjesë e vogël është e rezervuar për kostumet. Për kostumet. Pse janë këto kostumet? Është më shumë në formë magazine, sepse aktualisht nuk kemi një muze konkret etnografik. Orinda, mos u tremb. Duhet të tremën? Kjo është, le të themi, një magazinë e thjeshtë. Objektet po që janë gjetur nga ngërmimet arkeologjike. Në këtë magazin ka shumë objekte. Dhe përgjithsisht objektet të përditshmërisë, pra të vjetra që janë mbajtur nëpër familje. Fundi i shekullit 19, fillimi i shekullit 20. Shikojmë dhe piktura njëkohësisht. Po, këtu është një pikturë që pasqyron, le të themi, tërmetin e 15 prillit 1979. Akrolisi janë vendbanimet që i përkasin periudhët të bronzit, pra vendbanimet e para, dhe pastaj lisi është qyteti antik. Shikojmë tepsi të mëdha, pra që kanë ekzistuar në shtëpitë e vjetra. E në kuzhinë kemi një masë të konsiderueshme. Shikojmë një sofër gjithashtu. Padyshim, ndër traditat më të spikatura të kulturës lezhiane është veshja. Në Zadrim ka ende gra që mbajnë në përditshmëri veshjen tradicionale, thuajse siç mbahej disa shekuj më parë, duke ruajtur me fanatizëm të njëjtin zakon të mbulimit të kokës. E megjithatë, edhe në fondin e Muzeut Etnografik, shumë elemente të veshjeve të vjetra mungojnë dhe është e pamundur të gjenden.
Formimi i bashkësisë ekonomiko-kulturore shqiptare ka filluar në shekullin e 12 me Principatën e Arbrit. Principatat feudale në tërësi kanë qenë të izoluara, le të themi. Sot arrim të dallojmë veshjet e secilës zonë. Pra kemi veshjen mirditore, kemi veshjen me xhublet, veshjen kollmetore, veshjen zadrimore. Dallimi midis punës së qytetarëve dhe fshatarëve. Pjesën më të madhe të veshjeve, masa e gjerë fshatare ka përdorur mundësitë e tyre ekonomike për endjen edhe për punimin e pëlhurës, që kanë qenë liri, leshi, pambuku dhe më pak mëndafshi. Ndërsa ata qytetarë përveç përpunimit endjes me tezgja, ata kanë përdorur edhe rroba qeps edhe qëndistar të specializuar. Veshjet që kemi të ekspozuara këtu nuk i kanë gjitha detajet. Kjo pjesa është periudhën e dimrit. Pjesa e poshtme, këmisha, është le të themi e vonë, ndërsa brezi me këto tufat e kuqe është tipik tradicional i veshjes mirditore. Vajzat e mbanin deri në moshën 12 deri në 13 vjeç dhe më pas e ndryshonin këtë brezin dhe e bënin të zi. Nuk keni arritur të bëni bashkë këto veshje, por zhduken gradualisht, sidomos për gratë mirditore, është tradita që veshjet e mira ti përdorin edhe ditën e varrimit, pra që garrosen me to. Kështu që kjo lloj veshje gradualisht origjinal, ja flasim gjithmonë, është le të themi drejt zhdukjes. Ndonse shumë prej veshjeve të çmuara sipas traditës janë varrosur bashkë me nuset që i kanë veshur. Në Muzeun Etnografik të Lezhës gjenden disa punime të rralla të trashëguara nga shumë shekuj më parë. Jo vetëm veshjet e dasmave, por edhe ato të jetës së përditshme tregojnë shumë që nga mënyra e jetesës tek perceptimi që ekzistonte aso kohë për gruan dhe burrin e malësisë së madhe. Kjo është veshja mirditore. Elementet e kësaj veshje. Këmishën që është pak a shumë ka elementet e veshjes së përditshme, ka brezin me tufa të kuqe dhe fundin shumë palësh me pjesën e pantallonave dhe çorapet e kuqe, çorapet të leshta që janë përdoren për periudhën e dimrit. Fundin me tufa të bardhë, pavarësisht se duhet të bënin ato punë të përditshme dhe punë që punonin tokën, nuk duhet të bëhej asnjëherë pis dhe qëndronte gjithmonë e bardhë. Kjo ishte qëndresa, le të themi, e gruas mirditore. Kjo është veshja kollmetore, siç e shikon ka detaje, ka më pak detaje se sa ajo veshja mirditore. Tashin në 3 lloje veshjesh, që ishin veshjet për punë, veshjet e mira që ishin veshjet për të dalë dhe veshjet shumë të mira që ishin veshjet e nusërisë. Aktualisht kjo që ne kemi këtu, çfarë është? Kjo është veshje e përdorimit të përditshëm, pra veshje, mund të themi veshje për të dalë. Është e thjeshtë, ka pak detaja, ka këtë brezoren këtu, ka përparjen, kemi 2 përparje. Kjo është si thuaç mbrojtëse, sepse mund të bëhesh pis për të mos bërë pis këtë pjesën këtu. Është po, edhe pjesa e fustanit dhe siç e shikoni pantallonat. Më trego pak për atë shamis. Kallmeti ka përdorimin e shamis, e ka vendosjen e shamis në mënyrë më të veçantë. Kjo është veshje e përdorimit të përditshëm, pra për të dalë. Po, pra edhe për punë. Ndërsa ajo atje është pasqyron pra një punëtore në kallmet që ka të veshjen e punës, që është më e thjeshtë. Më e thjeshtë. Akoma këtu kemi xhupletën e famshme. Po, mungojnë shumë detaje, por mund të themi për pjesën e brezores gjerë, që është e zbukuruar, le të themi. Në fakt, po. Ka goxha element si brez. Quhet në gjuhën vendase, pra me dialekt e quhen postane ose kërdhokël. Janë 2 emra që i përdorin në malësi të madhe. Këtu kemi edhe një pikturë, kjo është me veshjen e përditshme, pra një malësore. Xhubleta shkëlqen në formën e endjes saj, në mënyrën e qëndisjes, pra këta detaje të vogla, sepse bëhet fjalë kjo është një xhublet shumë e vjetër. Dhe këtu jemi në 2 veshje për burra. Po. Veshja me tirqe, përdorur nga burrat periudhën e dimrit, pra. Ndërsa kjo është veshja e verës, pra si që shikoni është me mëngë të gjata për të mbrojtur nga pluhri e tjera.
dhe veshja me brikushe që është tipike e zonës së Zadrimës dhe është e gjitha e punuar e endur në tezgja. Kemi dy elek shumë të çmuar. Që në duket që janë shumë të çmuar. Janë më të veçante të realisht që kemi. Jelek me sumbulla, pra është e punuar me filigram sermi dhe e zbukuruar me gur jeshil dhe të kuq, i përket zonës së Kallmetit. Martoheshe me këtë dhe u varrosi bashkë me këtë, apo sepse ishte veshja më e mirë. Këto janë, le të themi, drejt zhdukjes. Drejt zhdukjes. Kjo i përket zonës së Zadrimës, pra nusës zadrimore, pra këto ishin rrobat shumë të mira. Rrobat e nusërisë. Shumë e bukur. Edhe këto të punuar njëkohësisht me filigram sermi. Kishte 3 përparje, pra në përbërjen e veshjes së saj, e zbukuruar me stoli tek pjesa e jelekut edhe e qafës. Këtë pikturë është veshja e punës zadrimore. Kemi të bëjmë me 2 përparse. Një përparse është tek pjesa e pasme dhe është e zezë, dhe pjesa e përpara, pra përparja që është para, për vajzat është me vije, ndërsa për nuset dallohej kjo gjë. Për nuse ishte me katrora. Me katrora. Këtu kemi një veshje me xhublet, është edhe kjo e punuar me kasht. Realisht i përket zonës Dukagjinit, por janë detajet e xhubletës, se kemi thënë që xhubleta është përdorur në gjitha valësitë e Alpeve shqiptare. Kemi simbole pagane, ilire, kurse kjo është veshja legjiane, por ka ngjashmëri me veshjen qytetare shkodrane. Dhe shumë mish, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për ju ditën e sotme. Shihemi javën e ardhshme në të njëjtën orë. Mos mungoni. Da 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 da.